Se vjen artisti, profesorin duhe shyti nga puka e Shqipëris. Në përmes video pasen, të e kemi po shumë her, edhe malë e kemi shqyqyur. Në tani, edhe fizikisht të e shumë. Unë e malit që smojnë dhe jam me ndurë shytin, tret jem të me, i lazi, avni e orë bëri smojnë. Edhe një qak i ty një kastriat e aliju. Me ndurë shytin artistin e popullit dhe artistat e tjerë të Shqipërisë, në Zvicër. Time to pahavlo.
Deve ter um problema.